Tani si për njëra tjetër, më qetë. A është më madhe njëra? Po. A është më madhe kjo? Është i njëjti format. Sigur? Po. Është mbulu. Mbulu për shumë. Prit se ke edhe këtë. Gati. Hajde, hiqi pjatat, që një ka një, edhe mbuloj me pjatë tjetër. Mbuloje, mbuloj me pjatë tjetër. Mbuloj me pjatë. Mund t'i mbulosh edhe me tepsi pastaj. Po. Ose. Kena ma, a se çfarë ca koqe, je bjerë. Ti mbuloj me tepsi. Erdhën mizat. Hey! Edhe dy domate, merr edhe dy domate, që është e lame. Po. Rënd. Vetë të kom se sa problem. Okej, ja, po e lek shumë. Atëherë, vëni të tria këtu. Gjithë kanë Tani duhet edhe buka. pjatën e vet. Okej. Bukën a e Gjithë keni kanë nga një sjell? pjatë pastër. Okej. Bukën? Bukën të shkel. Me një kësaj. Këtu. I ke të morë bukën të që? Ari? Bukën. Pa marrë vërë. Me të shkel. Mi tepsi. Ku i ke? Ku i ke? Jam aty nga ku kam marrë çizmet. E, buka është gati. Para se t'ja vajnë mizat. Para se t'ju hajnë mizat. Rri këtu për mizat. E pulat. Mos vinë pulat dhe mizat, sa gjuna. Ja, ja. Pse e kom drejtë, mos tani, mos tani. Perfekt. Na, edhe një, na edhe një, na. Ta ka të. Ma bro një. Edhe pak ma një. Sa do është punën që sa mikro. Jep drasa tjera, please. Po, të i sjell janë. Është drejtuar më këtej, vë. Okej. Shaj. Bravo, hajde këtej. Hajde tjetra. Më vëz. E ma. Next. Që ndore kam, ndore kam. Shtyr. Hec vënoj kënej pak. Hajde tjetër. Vënoj pak. Që të në një dhe janë nisim roka. Edhe një dhe fillon, hajde. Është shtyr. Se të kanë një. Ose, ani sot, krejt anë e më se kënej, hajde. Hajde kënej. Hajde tjetër. Lena Bigi. Prit Bigi Okej, sekond. veç ta vënoj shkës. Po Se bjen. Po jo, se do bie, do bie, do. Ja bjen. Hajde, se s'bje, se e maj, hajde. Mere. Ha. Qa doni? Ke tjerat si. Na. Këtu. Ha më sani. Le, si s'du fare. 13, 14, 16, 17, 19. 26 duan mbi bashkë. Po. Sa i ke bo, leni edhe. Ta shoh. Ja po ju hapi, vazhdoni punë. Lene. Hajde next. Jeni dakord që të dyja grupet ndaloni në të njëjtin moment, hani pak në të njëjtin moment nisni? Jo. Jo, Kesi, kjo po. Jo, s'jam dakord. Tha Frederiku S'jam dakord. Kush do me tani da? Të rjetë zgjidheni që t'ja përcjell edhe grupit tjetër. S'jam dakord une. Po du me vazhdu me punu, ha kur të e kry. Mere be, Roni, jepja këti. Plako. Hajde, hajde. Lene, bro. Qëtë, qëtë, pak ma këmë. Pa. E këtë. Qa. Hajde. Prit vetëm aty të dera duhet me qenë, se kjo nuk është... Ah, Okej. Bravo. Gjithë, shumë. Tjetrën tani aty. Juja, e ngrënja dhe pimja. Mirë do ishte sigurisht dy grupet, po? Sa është? 104. 265. Jo është. Merë këtë, merë. Për ta mërë dhe shkallën aty, bro. Jo, lesh. Ashtë para tjetër, para tjetër. Më fal, më fal, më fal. Nga ana tjetër. Ja, e keni vendos kryt me mathi. Rol tjetër, kam kohë me i pa nga larg. Po dhe me hangrat e atime nuk e ke rolin. Është buka që ka bërë. E ka bërë për gjithë. Nëse ti nuk hin tek gjithë, Mbyllë atë, se vjen panukulla. Mbyllë tjetër se vjen miza. Ja se po hapen. Nga që je ma vogël po të lanë. Zakonisht nuk po të lanë. Që për sjetë dhe me atje. Ama unë kam punë tjetër. Po atje Duhet pa përzim atje. ata. Atje punën. Po po, aty jam unë. Po po ti bahan. Kjo është jashtë rregullave humanitare. Të gjithë Frederik, ju thash nuk doni, nuk bim vetë dakord. Nuk kam çfarë t'ju Pse bëj. ata njëri prej tyre do skartohet, si do duan ata. Si mos të jetë. Vetë duhet bin dakord ndërmjet ata, ata nuk bin dakord ndërmjet, nuk kam çfarë t'ju bëj. Se të ushqimi dhe të pija unë nuk mund të përzihem me ju urdhëru kur të hanë dhe kur të pinë. Ata tani janë konkurrencë kush ta fitoja. Po shallajnë qenit të po. Dil ma tanë, verën kam aty. Dil na brenda. Ballore nuk kemi shumë tani. Gani, që si s'ki shumë për këtë, mos harro. Nuk kemi shumë. Edhe 6, na do. A? 6, 7. Na, Andrea, do vësh dritaren tash? Çka? Prit një. Ja e këtu, derisa ta ushtëm. Po pra, për këtë trauna e kisha thënë. 24 janë? 6, 7 metri kemi. Letën e ke mrapa. Po 5, 6. Aty. Marrë ta nure. Ha më larg. Këtu, këtu zanë nuk natë, se këtë Ma ishte, ma ishte. Te. A gërë të me 7 metri? Dimi, apo ma jep që ato? Do të më shë pak më lartë, se s'na bën mirë. Shty mane. S'na bën. Dimi, po, Që bro? Kot. Duhet me bën yoga mazit, mazit e bën ata që quhen 5. Po mirë më tani nuk 5 mazite si quhen, rrin gjithë natën, zgjohen 5 mazite, bën atë sa quhen. Yoga bën sa quhen me marrë. Frederik, nuk zgjohen pa me u hap drita. 5-6 mëngjesit. Tani jemi në fermë, tani me shiu pak. Mos bëhemi kaq kështu ekstrem, ekstrem me përpikshmëri si një jetë reale. Mos bën kaq uat. Po jo, Si ti, më mos e unë bëni për gjithë si unë. Kështu do të thonë. Po jo, më unë për Po që bëni gjithë si unë. Knaqe ropt, për çiftën. A kupton ç'a bani? A kupton ç'a bani? Na. Si? Si e vetë? Qa bëna? Po e hedh aty, ajo është mumbulu. Jo, si Po nuk hahet aty, hahet këtu, ule këtu e, e vën gjonat aty. Ha, s'do Hahet e këtu laj. në tokë. A kupton?